përqeshni, ha? Mos qeshti aty se s'është përqeshur. A e pesë çfarë i bëra gjatëmes? Ja çora maskën. Dhe doli fytyra e tij vërtet dhe mos qeshim, dëgjoni mua këtu. Doli fytyra e atij poliagjenti, atij puçistit, atij derdimenit, atij maskarajit. Doja ta varë, që ti aty? Doja ta varë janë litarë. Për partia e ka zembrën e madhe, na e ka gjoksin e madhe dhe e fala. Qeshët ju si që po qeshin këta tre këtu. Se së është për qeshur, edhe unë qesha e në kaluar. U, po që... Por qesha me kë, me mjerimin tuaj qesha, se ratë viktime gjatëmes, nëse unë së marrë për këtë punë, ka ardhur për tjetër punë. Ka ardhur për shtypin, për gazetarët tanë, që mos ishte shtyp më mirë, por t'ishte rull. Qaja nga lajmet nga mëgjezi që po të gjojmë nga mëgjezi dhe rindar, vetëm vrasje, përdhunime, therje, grabitje, prostitucione, gjërat tila. A shajt Shqipëria, ma shok, Shqipëria është nëna jon, hëmër ti si thua. Shajt, ajo është nëna jon, brave, më pëlqen. A, ashtu dhe, është nëna jon. Edhe këta gazetarët e shohë sotëm, bashkë me ato të shtypit, bashkë me televizionet, e shajnë Shqipërin tonë të dashur. Ja, këta janë këta gazetarët tanë. A prishet imazhi filmik i Shqipërisë? Kur, kur në kurës? Kush është ndonjë gazetar këtu, që t'ja qërë maskën si zatem? Ja, këj këtu! Qau, qonkëm, që sësh? Ti për e merë në qafë Shqipërin, ti e shqit salami, ke njëse i vjetorje. Bol, se ka mardhur. Bol e mos keshi se do të dy fjallë, do të e merë do iki. Dëgjoni në njëse të zbëreshe në konë tonë. Ja për shumbull, ja kjo zotnija është tamam në konë time. A ishim neve gjatë luftës? Qëfar bëmë ne gjatë luftës? Ja vodhëm tokat shqiptarve, qypat me florijet gjitha. Po ne këte e quajtëm shpronësim, jo vjedhje. E vodhëm pasurin e shtetit, e vodhëm sa duar. Po ne këte e quajtëm përvecim të pasurisë të përbashkët. Po terorizmi, more shok. Po terorizmi që pojtë gjojmë natë e ditë në për gazeta. Pse rëzë ka patur terorizm në konë tonë. Po ne e quajnë terorizm shtetror dhe jo privat. Vra me premne sa duash e mban mën ti. Vra me premne sa të duash. Gëk gazetari, se të nesme në internoeshe. Dhe të nesme në një gazet shkruante armiq e tradhtar. Po prostitucioni, more shok. Prostitucioni me këto gozat e reja e kaminatin. Ja me këto këtu. Me këto këtu, ku vjen këshu ti, moj? E veshu gjysëm lakuric këtu. Qishin këto? A ma ne në konë tonë i banim, pa nere ishim të mërthyera derin fyt. Me kopsa, e mban mënd. Mezin... E mban mënd si ishim, me kopsa të mërthyera derin fyt, me një zinxhir të madh. A ma kur zbërtheshim. E nisnim nga bunkeri, deri të këzyrat e shefa dhe drejtorave këtore me kolare, ja, ja, me kolare aty. Deri të këzyrat e këtyre drejtorave me ato tavolinat ju kujtojt me në formë tëje, ja. Po mirë më shok, e kam për gazetarët, ti ta ullin tonin, ta zbusin, ti japin krasime, ti japin dhe sinonime. Për shëmbull, thuët që e la prostitucion? Pse prostitucion, ime të ma, prostitucion, prostitucion, shkruaj atje, qira dhenje. Tjetër, vjedhja e votave, u vodhën votat, shka, s'ka shtet, u vodh vota e lirë, nuk po bëtë votat u vodhën. Shkrua e mardë, huazimi votave, njëre vjedh kjo, njëre vjedh kjo tjetra, njërë unë, njërë ti, do me thënë. Po fjala, pederast, more ti. O, sa më shqetëson kjo fjalë. O, po pëse të shkruet pederast, mora malë? Po të shkruet, më jaku e kam tu. Ajo, buri! Pa jo fjalla tjetër, mos si është me femra, ajo, sa vë, sa frike kam atë të ta them. Le! Ha? Bravo! Hajde të shkruet, a i, vajza. Ja, ka që kisha për thënë, ojë, ha, tashi. Ja, ka që këto gjëra kisha për thënë. Edhe juve kini kujdes shoke dhe shoqe, mos ta degeneroni Shqiprin. Vendosi gishin kokës ti. More vesh, që Shqipëria të shkojnë që të në këtë zili bota. Ja, ka që isha, duar të rokitin e shokit slapa. Bravo, lau, pa, lau, pa. Bravo, ti, përqen. Hajtë një pashin. Hajtë një pashin.